Përshëndetje, si pas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. 7 qytetarë kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19 në 24 orët e fundit në vend. Gjithashtu vijon të jetë i lartë numri të infektuarve. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar sot 820 raste të reja nga 5544 testime. Sipas të dhënave janë 12483 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 223 pacientë, nga të cilët 18 janë në gjendje më të rënduar. Ditën e sotme kryetari i PD-s Basha ka zhvilluar një takim me drejtuesit e degëve në rrethe, duke u kërkuar që të informojnë demokratët lidhur me vendimin që mori për përjashtimin e Sali Berishës. Mësohet se Basha u ka kërkuar të sqarojnë degët për vendimin e marrë, por lideri historik i PD-s Sali Berisha dje nga firi kërkoi Lulzim Bashës që të dalë vetë dhe të sqarojë demokratët dhe të argumentojë përpara atyre përjashtimin e tij. Ish kryeministri nuk heq dorë nga mbledhja e strukturave, por Lulzim Basha ishte i prerë sot kur tha se nuk do të lejojë që të mblidhet kuvendi kombëtar. Qeveria ka dhënë 30 milion dollar shtesë për rindërtimin. Lajmi është bërë me dije nga zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave. Ahmetaj tha po ashtu se janë nënshkruar tre marrëveshje me qeverinë gjermane për 20 milion euro hua për rikonstruksionin universitetesh. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi u njoftoi se qeveria shqiptare ka firmosur një marrëveshje me programin e zhvillimit të kombeve të bashkuara që ka në fokus decentralizimin e pushtetit vendor dhe ndihmën e bashkive përmes donatorëve për modernizimin dhe shërbimet. Një fëmijë ka humbur jetën pasi ka rënë nga balkoni në Elbasan. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 15:50 në lagjen 28 nëntorit të qytetit. Sipas policisë, i mituri OL 6 vjeç ka rënë nga balkoni banesës në katin e 6. I vogli nuk ka mundur të mbijetojë plagëve dhe ndroi jetën në spital. Kaq për momentin. Ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.